Se dim se konsiderohet si një prej më të suksesshmeve dhe më të përgjakshmeve si betej. A mund na tregosh para se të fillojmë rrëfimin, në krahasim me betejat e tjera të UÇK-s, pse është kaq e njohur kjo betejë e Koçarës? Unë nuk kom qasht një uni për betejat tjera, me qësë s'ko marë pjesë, po që ka na ka dalu neve prej zona tjera, edhe mënyrës se qysh është luftu, ka qenë fillimisht udhëheqja prej ish ushtarakëve të ushtrisë Jugosllavisë, disa ushtarakëve të ushtrisë Shqipërisë, edhe njerëzve që kanë pas përvojë në luftë, edhe kanë pas përvojë në formacione ushtarake. Do të thotë betejë që ka ndodhur Koçare, ka qenë luftë frontale. Për pas asaj, kena pas një përparësi, me qenë se vene tjera në Kosovë nuk kanë mujtë më furnizu me armatim sa ke mujtë na, duke qenë se kemë thy kufinin edhe një pjesë e furnizime e madhe në ka ardhë përmes Shqipërisë dhe së në kanë mungu mjetë, së në kanë mungu armatim, së në kanë mungu njëse njerës, së në kanë mungu, gjithë ka mujtë me pas ma shumë, për që kjo përparësi edhe formacioni, mënyra, organizimi, qysh ka qenë, ka qenë e ndërtu ma sisoj që është luftu taman, luftë frontale, ku jënë definu pikat, si me thonë, jënë brojt pikat, kanë ndryshu pikat, jënë njëzë beteja tjera, dhe qashtu me taktikë ushtarake o luftu gjatë kohës. Fillojmë nga e para, zotëri Ismaili, pse u zgjodhë kjo zonë, si u grumbluat ju atje edhe sa ushtarë kanë qenë atë? Unë s'kom qenë pjesë e organizimit të kësaj. Unë kom rri faktikisht dy ditë masi ka fillu beteja. Unë qenë një djali rri 25 vjetë që kam rri për Londrës, i cili nuk e ka ditë as ku karo. Mas nej që kom su, prej asaj, prej mishve që kanë halëzu, ka qenë një përgaditje e gjatë, një përgaditje ku është përgjithë si pikë strategjike, e cila ka pas që atë karaullën e Koçarës, që ka qenë si bazë ushtarake, dhe strategjikisht, ta shata ekspertat e luftës, unë halos jëmë asmas qësoj përvoje, së jëmë në ekspert luftarak, pëse këmë pas përvojë, interesante në disa fusha, ata kanë gjithë si pikë strategjike e cila kish mund të lidhë edhe